ma shumë vesh. Shiko, Arta, unë nuk deshta ti je thamën, edhe po ta respekt për ty, edhe po je grua, sikur une, edhe po ta shumë respekt për ty, edhe deshta pak ma shumë me i kundështu mashkujt dhe jo ty. Shiko, ti ma herë të, ti ma herë të, ti ma herë të, se ka me na përcaktu. Po nuk është mërë të ma përcaktu kur kush mu veshjen, unë e vetë ku me vendosë. Në shumicë, interpretimet, cilën interpretim grave për shamije të ma citu, që e ke venu shamije, na e gjama një gru një interpretim një gruje, një autorjet madhe muslimane. Po së më vynë mumëre interpretimi i autores madhe muslimane, se në janë jam, une vetë vendosi për të shqetane. Me ta të gjëllartë me folë për shamija, pra burat. Po akuzoj ti ata, jo, ata do ja akuzoj ata. Unë ndërtoj ti ata. Unë prej fillimit jam duhet të rresh këtë paralele. Ani në rregull. Se më marr kët hall burrat me rregull, ku ame unë jam jam mos më ku. Ami do të interes burra. Më interes çfarë? I burra dhe më marr të. Tjetër mua vetë është edhe se makina. Unë do të analizoj. Sepse më lë këshire dhe kërcni me Laur, që na vetë ta përfundoj. Zona. Po, vetë ta përfundoj. Se tani vazhdoni. Më lë gjithë anë shej komentin. Që e kanë kërcnu, na e ka... Po, në obligime e keni... Po, ne i kemi obligimi stekuje, o... Më se keni... Pse që a e ka krymë të rezën? Po, e ka krymë. Ashtë të më të të më dojnë më folë, kjo. Ashtë të më të të më dojnë. Ose na e profesor e të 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 A keni folë për trashëgimin e herë. 4% e grave në Kosovë trashëgojnë. Se nuk është tabu që është trashëgimi, që është e shamis. Se nuk është tabu që është, nuk e? Se nuk është tabu që është e abortëve selektive, që është e shamis. Ju kanë në të vjetë, ku nga i trajton këto që është që në të vjetë. A nuk e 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 nga një, apo, veç për shamija po i nështrojnë gjëmatin. Nëse nuk ju ngojnë për kur gjë, atër shamija të mani vla për veti, këpë në 2-3% që për ngojnë për gjëmatin. Jo, ju duhet të pak ma shumë me i dëgju lizërata, dhe orë që s'pastaj me folë, sepse po folë një përmenë që ata. Del protestoni për drejtat njerëzve të aman që është duhet, nëse për protestoni për një të drejtë, protesto për gjitha të drejtat. Mërë që kap një gjana, po, kur i talë protest në arë për nëjë vrasit, grasa e durava e dole? Po, jem dole. Kur, cëllën? Në gjithat, në gjithat, në gjithat. Po si dalë asë një, po jo më qëfat, po jo më së më shumë i zënë në kanë të zëjone. Prandaj, ti e ki synin e kamerës, prinotit me to, kështë do gjithë personat që janë në një protest? Këto shamin, qështë në shamis e ngretën e veç me bë pluhën. Për ku që nuk e kene, asë nuk është për drejtas, nuk luftoni për drejtas, për eshë, që është kanë që luftoni për drejtas, nuk kapë edhe në qështë të bazike. Asë një shkollë juridike e zëme, nuk thë që një grush pa besimtare nëse ka shamin. Nëse një grush ka shamin, asë pa besimtare. Si po thu kështu? Nuk ka. Ne gruçë nuk falet, a është pavesimtare? Nuk ka pavesimtare. Atë çon pse nuk, cilat janë pas shtyllat kryesorë të Islamit? Po mirë dhe. Cilat janë numraj? Numraj. Nuk spëdi, nuk spëdi. Numraj, po dhe numraj të qytetarëve. A është amia? Se ka një sanë tretësore. Ka një vlla për drejta njerëz normal, me ndresi jetën e grave, jo atje ku është shtëpni. Jo atje ku është shtëpni grua. Ka një tavan për drejta njerëzve, ku i ngrit gratë. Jo ku është shtëpni.